Qendra administrative Topoj përbëhet prej 8 fshatrash, ku ky projekti do kaloj në të 8 këto fshatra. Deri tani kemi bërë 3-4 fshatra që i kemi përfunduar dhe për momentin jemi në fshatin Sheq Marinas. Me këtë projekt ne bëjmë punime, thellimin e kanaleve që janë brenda fshatit, po njëkohësisht edhe punime jashtë fshatit, po bëhen edhe shumë ura, qoftë nëpër kryqëzime të rrugët kryesore, qoftë edhe nëpër familjarët, qytetarët, atje ku përpara shtëpisë tyre është i bllokuar, ne kemi vendosur, i kemi prishur, i kemi vendosur tuba të reja, me qëllim që uji të ikën lirshëm. Kemi vuajtur nga uji, nga lagështia, dhe ky projekt na vlen shumë se të tëra këto fshatrat që janë kaluar dhe këta që do kalohen, nuk do kenë probleme të tilla, sidomos problemin e kullimit. Ika në emigracion në shtetin Sinj, Italia. Kam punuar si murator për 14 vjetë rresht. Para projektit ishte të gjitha Shkodër, ishin kanale të mburuara me ferra dhe pa pastërtina. Urat ishin shumë të bllokuara, tokat përmyteshin të mjedhet e vjeshtës, shkonin të gjitha dëm. Uji ishte i pranueshëm në stinën e dimit, pse vetë urtësira e Shkodrës është përmytur gjithmonë. Po të vazhdoj ky fondacion, unë besoj se nuk do të ketë më përmytje. Se çdo kanal i pastrum, rrjella e ujit do ikin, do shkarkoj. Po meti kështu siç ka qenë, do bëhet një moçale, do bëhet një knet. Tjetë një fshat i pastër, tjetë një fshat, një ambient i pastër, mos të bllokohemi nga shirat gjatë periudhës së dimrit, të shkojmë në arat, të marrim prodhimet e vjeshtës, të marrim prodhimet faragjere. Për mu puna është tjetë. Punë, po s'pate punë, je njeri që nuk ke vlera, nuk ka të ardhma. Unë kishë me bërë një apel të fort me bashkëfshatarët e mi, ju bëj një thirrje që të mos largohemi nga ky vend. Këtu është toka e jonë, kjo është toka nënë. Këtu do ta majmë dhe do të rrisim fëmijët tanë, me mund, me djers dhe me sakrificë.